Shqiptar. Nëse kemi në linjë, menjëherë e inkuadrojmë zotëri Ibrahimi. Të përshëndesim shumë. Zotëri Ibrahimi, të përshëndesim shumë, si e? Përshëndet, jam mirë, faleminderit. Si jeni ju? Mirë shumë, faleminderit. Si të kemi ty, me shëndet? Bukur, po shkojmë. Deri tani. Shumë mirë. A je bu gati për konkursin që do të mbahet në Cyre? Po, gati jemi. Gati jeni. Më trego pak për Shqiponjen, çfarë lloji është? Në fakt ju jeni adhurues i botës së egër. Po, jam adhurues i fotografisë së jetës së egër. Kryesisht deri tani kam realizuar fotografi të këtij zhanri, nëse konkretizojmë tamam të jetës së egrës, kryesisht shpendëve. Të shpendëve. Shqiponia e cila është fotografuar quhet Shqiponia e detit Bishtbardh. Po, Shqiponia e detit Bishtbardh është një fotografi e realizuar në Lituani në kuadër të grupit Wild Europe. Ne kemi organizuar një ekspedit fotografike në fund vitin e shkuar dhe atje është realizuar kjo fotografi. Na trego pak për Shqiponien, është fotografuar për herë të parë kjo në Zvicër? Kjo fotografi që tani është pjesë e konkursit fotografik më prestigjioz në Zvicër, është një lloj shqiponje që para disa viteve ka qenë në zhdukje sipër në Europë, tani për fat të mirë është kthyer sërish dhe në shumë vende ka në numër të mjaftueshëm. Këtë fotografi e kam realizuar në Lituani në temperatura të ulta. Ka qenë një moment, ne e quajmë në zhanrin tonë, një moment magjik i realizimit të kësaj fotografie, është pra fotografia krahapur në ajër. Më trego pak për historinë e kësaj shqiponje, është shtektuese apo është vendore, si me i thanë? Kjo shqiponje është kryesisht në vendet tani me numër më të madh është në vendet veriore të Evropës, edhe nuk është shtektuese, është vendore. Gjatë verës ushqet me peshk të detit, ndërsa gjatë dimrit edhe i dërgohet peshku në natyrë, edhe e kalon krejt kohën në një vend, nuk është shtektuese. Më trego pak këto histori tua të fotografimeve, janë sfiduese që ndronë me orë të tëra për të pritur edhe për të zënë në aparatin tënë fotografik, po them shpend të ndryshme, cilat janë të veçanta edhe ndosha fotografuane edhe për herë të parë? Misioni ose qëllimi kryesor i fotografisë jetës së egër është në këndvështrimin tim kryesisht për afrimi i jetës butë, ta quaj kushtimisht me jetën e egër. Zakonisht përpiqem që me gjithë se qëndroj edhe orë të tëra, që të kuptoj më tepër për mënyrën e jetesës lojve të ndryshme, duke filluar nga fotografit që i realizojmë në qëndrim ose në një dek deri të fotografit në fluturim. Për mua është një misioni veçantë pasi që për afrimi njerëzve në përgjithësi me jetën e egër, në troje tona ka pasur një hezitim, prandaj shumë njerëz kur kalojnë rrugës dhe shohin shpend, asë nuk i kanë perceptuar më parë. Mendoj se grupet që janë themeluar viteve të fundit dhe kontributi i tyre për sensibilizimin e shpendve, në ka sjellë një imazh këtë tjetër dhe një përafrim të jetës butë me jetën e egër. Tha që kjo shpend, kjo shqiponë është fotografuar në Lituani, shëtit shumë ti në vende të ndryshme për të zënë fotografit të tila? Në kuadër të grupeve në mediat sociale, njifet edhe nga ju, në grupi Wild Life Albanian Photographers, e ka pas një fazë shumë të rëndësishme, ka qenë faza identifikimit, sensibilizimit edhe mbrojtjes e ambientit. Tani kemi kaluar me kohë në një fazë tjetër,
është faza e përsosjes nivelit teknik dhe artistik të fotografisë. Edhe në këtë kuadër është themeluar edhe grupi Wild Europe që ngërthen fotograf të jetës e egër ose që përbëhet nga fotograf të jetës e egër nga gjithë Evropa. E në këtë kuadër organizohen edhe ekspedita fotografike në vendet të ndryshme të Evropës. Dua të them se nga 19 shkurt dhe 26 shkurt në këtë kuadër, për herë të parë një grup fotografësh shqiptar, 12 fotografë shqiptar do të qëndrojnë për një javë në Afrikë, tamam në Kenya për safari. Zotri Ibrahimi, trego pak për pjesën e konkursit, se duam të marim vesh se çfarë konkursi, so është i rëndësishëm ky konkurs për t'jesh prezent si një shqiptar, t'jesh pjesë e këti konkursi, me një shqiponje ka është veçant. Aty do të akurdohen edhe çmime, në fakt vizitorët kanë me pas mundësi që me votu fotografinë e tyre të preferume, pasaj do të akurdohen 5 çmime. Pikërisht ashtu është. Fotografia në fjalë mund të shikohet nga të gjithë në llogarinë e rrjetit Instagram Fotosvis Club, aty mund të gjendet fotografia që tani duket, që është konkurruese. Ndërsa për votimin e fotografisë, ndanë edhe çmime nga publiku, mund të votohet me prani fizike në ekspozitën që zgjat nga 10 mars deri 19 mars të këtij viti në Cire. Atë çdo vizitor mund të votoj 3 fotografi më të pëlqyera, dhe kështu në fund do të ndahen çmimet. Qëllimi nuk është domosdoshmërisht fitimi një çmimi, qëllimi është më tepër që fotografia jetës së egër të ketë vendin në ekspozitë dhe të ketë vizitorë sa më shumë. Fotografia jetës së egër tani më në gjithë Evropën llogaritet si një gjeni artistike, edhe vlerat e momentet e caktuara që kapen nga syri i autorve fotografit të jetës e egrë janë për të admiruar. Mendoj se edhe ne si komunitet marrim pjesë në këtë grupë dhe duhet të kultivojmë edhe avancojmë sa më tepër. Po mendojnë që vëmendje të plotë ose vëmendje të durët, mjaftushme, po merë dhe nga personat e tjerë që nuk janë pjesë e botës e egrë, se për ju e dim që jeni fotografe dhe e dim që përkushtimi ndaj botës e egrë është shumë i madhë, tek edhe po e bëni një pun të tilë. Por po mendojnë edhe nga njerëzit, nga vizitorët, po vlerësohet mjaftushme mënyrën e duhur? Besoj thell në këtë vizion, në këtë qëllim, pasi që ekspozita në fjallë për cjell një mesaj shumë të fuqeshëm. Të gjitha fotografit që dërgohen dhe të ekspozohen në këtë ekspozit, nuk përjashtohet as një fotografit. Të gjitha fotografit e përmbajnë në vete një mesaj dhe reflektojnë një mesaj të qartë. Më duket se kjo është shumë e rëndësishme, pasi që edhe prania të gjithë fotografëve ose të gjithëve që pretendojnë të bartin një mesaj për mes fotografis, nga mesajet të rëndom të deri të mesajet të cilat flasin, mesajet të shumë të qartë në fotografi, ati do të kenë mundësi të gjithë të votojnë dhe të vlerësojnë, kështu që nuk është vetëm aj aspekti teknik ose të quaj artistik një jurie, por është edhe ato që ndjejnë të gjithë vizitorët në këtë ekspozitë. Më tregot ti, i ke vundo një emër ose ke vëndo një shpreje që ta karakterizosh gjithë këtë punë që po e bënë në këtë ekspozit? Me qenë se imazhi po duket edhe po shihet që është shumë artistike, është një gjë tepër e veçantë? Tash, për mua është emërtimi i kësaj fotografie është shqiponja krahapur në ajrë. Mesajë kryesor në kanë të vështrimin tem, ose në atë që arritë të lezoj unë, është hapja krahve për qafim. Me za duket, Shqiponia i ka hapur krahët dhe kërkon një për qafim, dhe kjo ndërlidhët edhe me gati se tri vitet e fundit me
me gjendjen e rënd që e kemi, edhe që është përqafimi ai që na mungon më shumë se çdo gjë tjetër. Përveç kësaj, edhe këtij mesazhi ka shfuqishëm që do të jetë edhe pjesë e këtij e kësaj gare shumë të rëndësishme që do të bëhet në Zyrtarë të Zvicrës. Ti ke edhe fotografi të tjera, ti komentojmë pak edhe të tjera fotografi punën tënde që ti e ke realizuar. Sa kohë qëndron afër botës e egër? Për mua personalisht nuk është qëllimi kryesor në të realizoj një shkrepje. Në momentin që krijohet një marrëdhënie në mes të individit dhe llojeve të jetës së egër, atëherë shkrepja është vetëm një element i ndarë në një tansi të shumtë, se marrëdhënia kur krijohet edhe një komunikim me këto lloje, pavarësisht se ne nuk e dim tamam a flasin, a si flasin, a si komunikojnë llojet e jetës së egër, e dim se ato na ndjejnë. Në momentin që krijohet kjo marrëdhënie, atëherë shkrepjet janë kuptohet edhe pjesa teknike edhe praninja e ndryqimit, praninja rrezeve të diellit na mundson në shumicën e rasteve të realizojmë shkrepje të cilat ndoshta ne në atë pasionin tonë i quajmë si ëndra. Krahas shkrepjes edhe krahas gjetjes së këtyre shpendve shumë të veçanta në botë, që ndoshta dokumentojnë një pjesë shumë të mirë të diversitetit në natyrë. Më trego pak, e ki shumë të rëndësishme dhe këtë anën artistike, se sa po e përmende? Anën artistike, kjo gjetja e kohës, perëndimi i diellit? Këto janë padyshim të rëndësishme. Tash, nëse bëjmë vetëm zbërthimin e shprehjes e emërtimit fotografi nuk do të thotë asgjë tjetër, vetëm shkrimi dritës. Nëse na mungon drita, kena pothuajse të pamundur të realizojmë fotografi artistike ose figurative, përjashtim bëjnë fotografitë shkencore që realizohen edhe natën, pjesa tjetër e fotografisë realizohet me praninë të ndriçimit. Pra, ne nuk bëjmë asgjë tjetër, vetëm përpiqemi të shkruajmë me dritë. Edhe kjo më duket shumë e rëndësishme se pjesa tjetër, nëse ndriçimi është optimal i mjaftueshëm, atëherë lehtësohet shumë realizimi i fotografisë. Edhe pjesa artistike, mandej një pjesë e saj është padyshim në këndvështrimin tim gjithmonë ajo që ndrojmë. Dhe më thonë është një pjesë e imaginatës që e kultivojmë në vazhdimësi edhe në një moment të caktuar arrim edhe të realizojmë. Po e shoh që ke fotografu shumë, në fakt je një fotograf që vazhdimisht je afër tyre, mundosh me i gjetë ato më të rëndësishmet, më të veçanta, të pa fotografuara më parë. Më trego përveç Shqiponjës, cilën do të jesh pjesë ekspozitës me të, cilat janë për ty të veçanta, cilat shpend të tjera mbesin të veçanta nga ato që ti ke bagazh tani? Ëndra ime do të ishte të fotografoj njëherë Shqiponjën e maleve, Shqiponjën tonë në trojet tona. Deri tani kemi arritur shumë pak të bëjmë fotografi të këtij shpendi që është edhe simboli kryesor i flamurit. Besoj se një ditë do të arrijmë edhe këtë ëndër ta realizojmë. Ndërsa për pjesën tjetër, më rëndësi është që të investojmë sa më shumë në këtë gjeni artistike, si që quaj unë, sepse fotografia jetës e egër është vetëm një pjesë e fotografisë, e fotografia për mua është një gjeni artistike. Mundësia realizimit fotografive është e jashtëzakonshme. Viteve të fundit është shtuar mundësia çdo kush mund të fotografojë në çdo kohë, në çdo vend, edhe çdo fotografi bart një mesazh.
Por në fotografinë e jetës së egër duhet të investojmë më tepër që të njihen të gjitha gjeneratat nga shkolla fillore të fillojnë sensibilizimi i rëndësisë, sepse rëndësia jetike është që jeta e egër të jetoj lirshëm, ashtu si jeton jeta e butë, të krijohet ambienti, të krijohen rrethonat në natyrë, që këtë mundësi të jetojnë sa më lirshëm pranë njerëzve të jetës së butë. Mendojnë që dëmtohet, mendojnë që nga dorëkëqenjet edhe kjo pjesë e natyrës dëmtohet. A ki ndonjë mesazh për këtë pjesë, po them, të njerëzve që ndoshta edhe dëmtojnë? Mendoj se me sensibilizimin është çështja kryesore. Njerëzit që njihen më tepër me jetën e egër e kuptojnë sa më shumë që shohin fotografi, sa më shumë që i njohin vlerat që i kanë pranë tyre, aq më tepër e kuptojnë rolin edhe rëndësinë e jetës së egër. Jeta e egër është jetike për koegzistencën e planetën përgjithësi. Trojet tona është shumë i rëndësishëm ky element, sepse hasim pa dyshim se ndotja e ambientit e rrezikon njeriu në mënyrë direkte, por nëse kuptojmë rëndësinë e jetës së egër, atëherë nuk do ta ndotim ambientin dhe do ta kemi një jetë më të lumtur dhe më të qetë, më të sigurt në të gjitha aspektet. Po, zotri Ibrahimi, dëgjova më herët që je përpjekë dhe ke qenë edhe në trevat shqiptare, ke prindë ndoshta më orë të tëra, ke shku në lokacione ku janë shumë më të sigurta, ku mund ta sheni shqiponjen e trevave shqiptare. Më trego cilat janë ato lokacione që ti i quan si të pasura? Të pasura janë pa dyshim lokacionet në Kosovë, janë pothuajse të gjitha të pasura. Tani një kohë gjatë kena troje që nuk janë tamam të eksploruara, të them ashtu. Kemi bjeshkët e nemun në Kosovë dhe pjesën e bjeshkëve në veri të Shqipërisë. Kërkohet shumë më tepër kohë që këto troje të eksplorohen në llojet bimore dhe shtazore, por në atë që ne më tepër frekuentojmë janë duke filluar nga liçeni Livoçit, liçeni Hencit dhe shumë vende të tjera në Kosovë, në Shqipëri frekuentojmë në vazhdimsi liçenin e Shkodrës edhe pjesë tjera. Po. Në Karavasta jemi nga një herë dhe realizojmë fotografi edhe në pjesë tjera. Kjo që ka rëndësi të përmendet para se ta mbyllim intervistën është që fotografia e fundit Shqiponia që është realizu dhe prapo e them, do tjetë pjesë e kësaj gare shumë të rëndësishme të botës e egrë në Cyretë të Zvicrës, ku do tjeshtë të në mesin e shumë fotografve, të huaj fotografve të ndryshëm të cilet sjellin fotografi ekskluzive sa i përket kësaj natyre, do t'i kushtohet një miku tuaj. Do t'i kushtohet një miku tim. Mduket që kjo, ose mduket, është e vërtet apo jo? Fotografia, në gjandrën e fotografisë jetë se egër jemi të gjithë miqë. Të gjithë që fotografojmë jemi miqë edhe përpiqemi të bashkëpunojmë. Zakonisht duhet të kuptuar definitivisht se sinergjia e grupit ose energjia e grupit në gjithë lamina sjellë rezultate. Ne dhe tani kemi arritur në gjithë lamina të korrim të arrim rezultate, por vetëm se individ rallëherë nuk kemi përvojt mjaftushme të kryojmë një energji të përbashkët. Shkëmbimi përvojave të çdo individi ose grupi sjell gjithmonë fryte shumë më të mëdha se fryte të një individi. Rezultatet ja falenderoj unë edhe bashkëpunimit të sinqertë edhe të vazhdueshëm me gjithë fotografët e jetës së egër në dy grupet, në grupin Wildlife Albanian Photographers edhe në grupin Wild Europe. Do të thëtë une pas kam pas një informacion të gabuar. Më thuaj informacionin.
është qarove shumë mirë. Të falenderoj shumë, zotri Ibrahimi. Gjithsesi që ti kushtosh miqve, ti ja kushtosh publikut, kjo është puna jote, edhe duhet ta shohin të tjerët. Turoj shumë sukses, edhe shpresoj që do të jesh në mesin e 5 çmimeve ku edhe do të jeni në gard në këtë konkurs. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Thuaj edhe ato që pate me thonë, se më duket ta shpresoj. Po, shpresoj që fotografia, ose shpresoj që mesazhi nga këndvështrimi im, zakonisht i fotografisë, të arrijë spektatorët, të dashamirët e artit fotografik, të gjithë njerëzit që e duan natyrën, jetën e egër dhe jetën e butë. Të falenderoj. Mirë mbetëshi, knaci që të patëm. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Faleminderit shumë.